Për begatijave të Allahu dhu gjelal në këtë dimër, është është dita e shkurt, që dhe me thonë se duhet me shvizu në adhurime. Për adhurimeve ma të leta në këtë ditë të shkurta të dimrit, është agjërimi, që dhe thot njeriu e kalon ma let, edhe është freskët, edhe është shkurt. Andaj, Omeri radiallahu anhu e përmend, se për begative të Allahu dhe njeriut është dimri, se është dita e shkurt për agjërim, dhe nate e gjatë për namaznate. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kush e agjëron një ditë për hir të Allahut dhul xhelal, Allahu ja largon fytyrën atij 70 vjet nga zjarmi i xhehenemit. Pra shikoni shpërblimin e madh që e fiton besimtari nga agjërimi. Nëse themi se verës është dita e gjatë dhe është koha e nxehtë, tani dimrit është dita e shkurt dhe është e freskët. Pra, le ta bëjmë shprehi, ta agjërojmë të hanën apo të entën, ta agjërojmë ditët e bardha, 13, 14, 15, apo ai që ka vullnet edhe matë madhë, ta agjëron një ditë po e një ditë jo, që është agjërimi Davudit a.s. Për nga mire sallallahu a.s. agjëron të tonën dhe tejtën, dhe thoshte, agjëri tonën, se tonën ka fillu shpalja, dhe agjëri tejtën, sepse tejtën ngritën veprime tona të Allahu Gjelal, dhe kam dëshirë që këto vepra të ngritën të Allahu agjërueshëm. Pra shikoni, çfarë mirësi dhe begatina ka dhënë Allahu. Ndoshta angazhimet paksohen dimrit sepse ka borë, ka ngricë, ka të ftohtë. Andaj ndoshta nuk mund dalim nga shtëpia, por Allahu na ka dhënë një adhurim që mund ta bëjmë edhe dimrit. Ajo është agjërimi. Pra ta marrim këtë porosi dhe këtë mësim. E të mundohemi ta zbatojmë që ta kalojmë ditët e dimrit në agjërim, duke madhnuar dhe duke adhuruar Allahun subhanahu wa taala për të fituar shpërblimet e begatshme, të lloj-llojshme, të shumta në dynjë. Para sa me fillu, me fitu shpërblimet Allahut në ahiret. E lusim Allahut të mëmë për atyre që janë agjërueshëm gjatë ditës dhe bëjnë adhurime tjera ditën dhe natën.